Ne Vildete nuk do të jetë më trajneri Tiranës, vetëm pak minuta për para startit të ndeshjes humbur me Laçin, tekniku mori çantën dhe u largua nga stadiumi. Marrëdhënia e shkëputur me klubin ndodhi ndërsa ekipi po hynte në fush pas një mbledhje të zhvilluar ndërkohë që lojtarët ishin në nxehje. Në vendimin për t'u larguar mund të ketë ndikuar disa faktorë, ku ecuria larg pritshmërive 25 herë kampionëve duket vetëm maja e icebergut dhe nuk përjashtohen ndërhyrjet teknike. Arsyet e largimit të Dedes nuk i zbuloi as presidenti Refik Halili. Sa e kam folur unë, mua më ka kushtuar ana financiare. Kështu që le të flasi e trajneri, se gjithmonë mi fjalë kur thotë është shkarkuar, dyndën shpejt për të marrë financat në drejtim të Halilit apo të klubit. Le të flasi një herë ato, të flasi vetë Vili, pastaj flasi më bashkarisht. Thonë ju, unë kam ndërhyrë, kam ndërhyrë. O kam bo trajnerët qef e mua, se bëzet kënë bom e di këtë tjetër. Unë jam takuar me trajnerët për pare se ti këte, kam bërë një biset me te dhe i kemi mbyllur gjërat. Kështu që është po tjetë praktisje, i bjen që a i thot nuk vjen takon presidente asnjë, i kënë largohet edhe mbyllë. Neville Dede u emurua në krye të stolit të Tiranës më 13 nëntor 2020 duke zëvendësuar trajnerin kampione Manuel Egbo. Ish kapiteni e drejtoi skuadrën në 13 javë të kategorisë superiore duke regjistruar 3 fitore, 2 humbje dhe 8 barazime. Ekipi u drejtua përkohësisht nga drejtori sportiv Tefik Osmani, me Tiranën që pas humbjes e sheh veten edhe më larg garrës për titull dhe tashmë duhet të gjejë një trajner të ri.